Pash ne dhe miq. Ka marrë këtë maj mali nga që nuk ndoli koha për të përshnet partin time në kongres. Dhe ka marrë këtu në këtë lapidar kur burrat e Skarparit dhe burrat e Dukagjinit ka luftu për liri, për gjonë më të shenjt që ka njeriu dhe që lufton për familjen e për popullin e vetë. Një këta burra që kanë dhonë jetën, s'pas ka me të kërkush më vëlla. Një këta burra që i ja ka fshi koha, emrat, ne do t'i zhvëllësojmë me njerës tjerë, me ata njerës që janë pa epur, që luftojmë për lirinë e këtyn e hapsirave, që ne edhe natë maj mali atje që shikonit Skarparit dhe Dukagjinit, do të vazhdojmë dhe lirinë nuk do t'a falim. Sepse liria është gjoja më e shenjtë. Kanë dashur vite e vite e vite për me na e morë social imperializmi amerikano-englez, për me na e morë Rusia, tani për na e morë Europa me institucionet që na ngrenë. Por ne miq nuk dorëzohemi. Dhe ju lutem, Partia e Lirisë, kërkoj ndjesë, unë nuk jam pjesëtar në atë kongres. Por ndiqni dy vargjet e mia që unë do t'i them nga maja për të thyrë rekordin e ri. Ma keni prerë siguracionin kasko, jo? E? Alë, më ndiqni mishë. Shoku i lirë, shoku i lirë, e ke gojën pazin gjirë, me sheqere, me hurma, lumë saliu që të ka. Fitore, fitore, fitore!